rritur bashk me sy kuptoheni. Ditën e natën bashk vetëm smartoheni. Ajo qesh ti po e shtje, thua se për të i lindur je. Ti mua pse më ke. Vesto që që jetës të koni, bashke qani, bashke festoni, mua nuk më ftoni. Do t'i like misha tua nga komplimentet e sa. Le të qa e nduar sa duroja sa të jem qa. Ju pej. E dini ku shok jo. Ca këngje. Banesa high class, kualiteti lartë, për marak të marune, nga Jakova Construction, në Gjakov, të rruga transite. Perfekt, Banesa. Faleminderit, Jakova Housing. Dhe rjeti madhi marketeve Interex. Interex, ekstra mirë, ekstra lirë. Hajde në Interex në ju ekstra. Faleminderit shumë. Loja është për blisë Art Motion vazhdon, çdo muaj ka 10.000 euro të marakit, piqtuit, për oksigeni shkojt direkt në shpi dikuj në për Kosovë. Mua, Arben Asociacion një, nisja. D4. D4, ty, ku shkoj? Trektore. Dea Çandër. Jo, bravo, jo, Teoman. Dene. Me qëtësi, dene. Barku. Anije. Bravo. Bravo, Teo. Barku e Anijes, Anije trektore. Ditar e Anijes, Anije peshkimi. Dhe përfundimtarja, Teo. Bravo. Tutje, tutje. Arben, ABC. O2. O2. Metalli. Inzet. Inzet. Jo, Arben, Teo. A4. A4, Teomani.
Katër të omani, spirale. Tutje. Arben? Oni. Për më pëlqeni shpeluni shumë. Oni, Arbeni. Aeroplani. Tutje. Teoman. Atre. Atre. Nësë është helika? Helika. E aeroplanit? Bukërë e kime nuk, Teoman, se fillim edhe... Katë metalit, katë drunit. I katë bodhe për i drunit, normal. Por jo, Arben. B2. B2. Parashuta. Bea flutërim. E jo, bravo Arben. Teoman. B4. B4. Dallën dyshe. Kërcim. Bravo. Sembe. Bravo. Arben, për shatë të thash bravo, se tha flutërim, shumë bukur. E jo, për Andrej që këti. Ki kërcim edhe ki anije. Teo, ti e. Teo e ko. Kërcim edhe anije. Tutje. Arben. Ceni. Ceni, që shto vla luet asociacioni. Shpejt, bukur, jor. Tutje. Teoman. C4. C4. Mantel. Mantil. Mantel. Si uniform mantel. Bo, mantel shkruat. Jor. Yjor. Si yjle, apo? Po. Tutje. Arben. C3. C3. Vera. Vera si Vera. A Vera, Vera. Ata është asociacion për luim. Po, ma ki me qëllim, gjojmë fjallë që kanë 2-3 kuptime për mi bo ma të fështirë asociacionin. I orë e keni fështirë, Miliu, se e keni një rralë. Vera, mantel. Kena thonë, gjithmonë me thonë, i yjeve, yjet, ylli, i orë. Miliu ka pak shto në mendimet e juja, por mi bo matë fështirë, se mu i mi bo mirë është i orë. Po kjo Vera, për shemëll, nuk o bashkë qashto, adhe në është, si më thonë, e vere sa gjithmonjen. Okej, tutje. Teoman. C2. C2. Pik. Pik, dhe shta më thonë po. Qëtësi, qëtësi, leni njerëzit, të lujtën njerëzit dhe për shpia, gara ma ma dhe në gjdo shpi shqiptare, është kuizi asociacionit. Për kundrazi, kur i lujmë vetë, na dhe mi ditë, du të mi shtypa. E di. Për milion njerëzit me lujtë. Kuizi bëhet për shikus, jo për kandidatët. A dhe të? Teo. Në tutje. Tutje. Në mdo këtë që për ditë senë, shi, diqka? Shi. Shi. Shi u i verës. Mantel shiu, pik shiu dhe shi i orë që unë kur bijin me të orë të këto, qashtu. E ana, ku shë ka gjithë? Anë. Aeroplan me tonë... Pa u dërzu këta dy më sfalë njëse në dytje në ngarë. Gjithmonë, të aeroplanit, jo vishë aeroplani. Jemi marrë vesh. Që kjo spiralja ati ma... Më thonë di shka pa lidhe me kjesh, amortizim jo, ha? Amortizim, aeroplanit... Pa tha, me kjesh, Teoman. Që kjo spiralja ati ma... Përzdi krejtë. Po, hajdet për supozojmë që s'kish pas me qenë spiralet. Të metalit, të drurit, të aeroplanit. Dera, për shumë. Jo. Do më thonë se ditet. Jo. Krahu. Shka krahu i drurit, krahu i spiralet. Shka spiralet, apet i shka spiralet? Spiralet që... Shka mund të jenë? Që kanë zëjune? Hale. Shkallë. Shkallë spirale, shkallë... Heee... Për fundimtaren, ka një drejshë një konë dytë. Kërcim, shiu, ani... Dytë ka herë përvojnë, se gjojnë e qeli unë. Shkallë, kërcim, shiu... Dytë ka herë përvojnë, që do një ju japë edhe një kolonë,
kur pajtoheni Teomani dhe Arbeni, i lojmë pak shikusit dhe përshpia me ju. Pajtusin, i lojmë pak shikusit dhe përshpia me ju apo opsionet e veta në familje. Nëse e shtoj kolonën ecja, shka këshit thonë, qëtësi. Nëse ju shtoj kolonën ecja. Nëse shtoj kolonën. Ajde. Kush? Ringu. Bravo, Ilber, ka dalën e t'luj njerëzit e përshpia. Ringu. Nëse shtoj kolonën akrobati. Mos është kësi litari? Litari. Bravo, Teo. Bravo. Si gjibi. Oh, Sajgjë. Bravo. Shi si gjib. Qatë ma. Ma pra, litari Janijes. Shkallë litarit. Prej litari, shumë zërë shpenë me mund gjitë ato. Edhe shka ke tjetra? Tha Lëva? Shkallë të shimë. Kërcimi me litari. Me litari. Me lujt, dinga, dinga. Asociacion 2, Teomani. A4. A4. Diploma. Universitare. Universitare, jo, arben të ashtijin për parësi se ajta qelë një. A2. Muzikore dhe diploma. Leni djemë në të luin. Jo, së të... E do një ka një ide të bukër shumë. A3. Por jo edhen. A3. Debati. Ti shkon protesta, ish dal mira ja jotja. Not muzikore, not proteste, not në diplom. Qëtësi, qëtësi. Janë ngarë këta dy? Ta më ngarë. Shkrim. Kushe ka? Shkrim, one. Teomani tha shkrim. Shkrim, diplome, shkrim dhe debati. Arben? Ado, Ani? Ani? Së përmi sigur të kom një, pos. Interesante. A është aja program? Ja. Program muzikor, program debatit, program i diplome, program interesant. Jo, se interesante kjo veç që tu është që. Oke, jo, Teoman, 1, 2, 3, jo po BCD. Bënje. Bënje? Fshati. Tutja. Arben. B2. B2. Dhija. O, bëna për të abë, me thonë, punim. Oja. Punim muzikor, punim debati, punim interes. Jo! Po! E ka rohë shtyllën. Pra, jo ba shtyllë, po mirë. B3. B3. Qyteti. Mosë briri. Briri shatit, briri qytetit. Ka qyteta me brida? Ka, ka. Jo, Arben. Ha, B4. B4. Mas nga upë një mundin që farë punimi. Kërësore. Shka mundet me qenë? Rruga. Bravo, Arbel. Rrugë fshati. Rrugë dhija. Rrugë qyteti. Rrugë kërësore dhe rruga e dhisë. Ja, karakteristika shumë. Edhe përfundimtari, Arbel, po ma marrë me shumë. Përfundimtari është tutje. Tutje, jo. Teo. C3. C3? Dhëmbi. Rënja. Ku je, legendar. Jo. Braute. C4. C4. Fëmija. Mos është C-ja të qumshti? Qumshti të dhëmbi. Bravo. Ku është fajde e bukër? Po jo në rastin tonë. Bravo. Se përgjigja kesh me. Teoman. C2. C2.
Viti. Lindja. Ha? Lindja. Do më thonë, ti shtronë pytim se fëmijit lindin pa dhëmbë. Qa shtu? Tuk shek i lidhë. Jo. Arbenosh? Ceni. Ceni. Vendi. Vendi, viti, dhëmbi, fëmija. Who knows? Tutjes. D4. D4, Teo. E shkruar. Poezi. Bravo, Teo, jo në këtë rast. Poezi. Okay. Poezi. Ajde, Arbenosh. D2. D2, Arbeni. E bukur. Superior. Dea fjala. Ja. Bravo. Nuk është zgjidhja. S'po duhet hiç humor me bo, nuk ka zgjidhja, po bravo. Ah, që shto luhet. Teo. De ne. De ne. D. Fjallë. Qa? Fjallë. A fonë fjallë. A po? Se pas në një. Se pas këni, okej. Okay. Do mi provu dhe një fjallë tjetër? Jo. Jo. Shko mi dhe. Dhe tre për Arbeni në gjia. E kaltër. Hmm. E bukur, e kaltër, e shkru. Dhe është syri. Bravo! Dë sytë. Sytë ka gjelë bukur, sytë të shkruar. Në gjelbërt, iku. Jo, që i keni gjelbërt, pidin. Pa, s'ka gjele. Rrugë dhe sytë, ha? Hajde, të shumë, kush përfiton këtë luen? Po. Interesante muzikore. A do një provu nga një zgjidhje, apo të hapja dhe i kolon, une? Une e kësha provu, ishtë të të dhe. Thuje, Arben, a ki fjallë? Jo, jo, shko. Teoman? Ceja është vite. Më falë, i parë. Bravo! Vendi i parë, viti i parë, dhëmbi i parë, fëmija i parë. Përfundimtarja? Ma heret pa e qelë këto, me ndova që është drita, se sytet rrugën ndryqume, syt, drita e synit. Okej. Okay. Po tash shkom i ti. Për përfundim, Arbena, ki për përfundimtare, apo ta qeli anë? Ha, e qeli njërë. A din të kush anë? Tema! Tema, bravo. Tema. Tema, tema. Tem interesante, tem muzikore, tem debati. Tema e diplomës. Luftoni ju dy kush përfiton? Kush përgjën që ta me qësi shoqëruar? Tem, rrug, i por, syt. E zash ma, ha? Pastrit? Njësë, shkom, kusë fajnë. Ta shumë një moj, Valbosh, gjellë? Gjemil, mas jemi muzikant, se s'pipon e emnin artistik, Gjemil e Kuaj. Hajde me në një më pa. Mi unë një mu.
Okej, okay, besh mes t'gaboj. Bari. Bari në plot kuptime. Gjoni vet. Shhh. Bari si bari, bari. Gjoni vet. Njonën nga kuptimet. Gjeni vet në cilin për na duhet. Kush e gjon për juve dëve, fito lojen. Po më lidhët bari me kur gjëhesh. A t'ju shtoj edhe njo? Ajde. U shtarak? Tit, e di. Hopi. Bravo! Me tema hopi? Hopi tema. A hopi tema, okej. Okay. Hopi syt. Hopi rrug, hopi syt, hopi bar, hopi ushtarak. Hopi bari, ilaçi. Rrug. Hopi der, pat plot, por dësha mi bo matë fështirë. A pajtoheni me përgjigjen? Pa tjetër që pa. E reagimi ju t'Ilberian, mos pajtushmëria me tem, hapit tem, atë kanë një herë gjatë jetës suaj, me thonë, hapet temen ti. Po, si jo. Po, pse dashte mi përkra kundërshtimet epokale të Ilberi, që të mund që të kundërshtën? Se po, ti, se Ilberi njëhet... Ilberi përdo të është inteligent, djali si une. Teomani dhe Arbeni, bravo për lojë, vishë të shumë kush ka fitu. Rezultati? Rezultëri. Gjullet rare. Arben 210, ta kështu kështu ka fitu. Teomër? Teomëri. 240, fituës është Teomëri. Jo Arbëri. Shkollu atje, apo a, këta më nëjë si zëtia? U kry. Kërinet, zdoni? Qështu me po? Shiko së ndëruar, Teomani është, Teomëri është fituës, si ndësa Arbëri... Që të shumë shpejt bej e kënë qëtu? Pëthu që t'kanë vjetë a zhia? Arbeni ka dyshimet e veta. Tetriti është atje, po. 210 Arbeni. Qërë, intuit, s'ki dit. Mba mendi. Se dhe vlope, ka da? Se vre? Jënë të vjetë përbur? Po. Mba mendje, 2. Botej për këtë ati që gudzon, 70. Në asunjacionin e pare pas këtë gjithë vishis gjithë. A pa i të hosh? Okej. A t'kanë vjetë që të... Se heke, shtash, se heke, alopsh. E tash prej natë, t'kanë bërë. Shtash u bëzërë. Tash prej natë. Jo, kjo në mënyrë automatike lëvizë, shkon bjen, vashësisht kush e këqyrë. Asociacionin, pas dhe tërë o zgjitë a profundim tërë. O, se e bo një 60? Se jenë të vjetë, se jenë pa bukë. A për di që 4 ore me që jenë lodhë. Oke, a o petritja ty mduket, a po? Po, ajo është. Ajo është. E denaj. Teomëri. Oke, Teoman, Narben, e dona, për bojmë shpicër. Puna që të shkojmë të hojmë pak bukë edhe nëjë kafe edhe i përshëndesim shikusit të tante të dashur. Falënderit. Kjo vetë fakti për kalëzëm, kështu që shikusë ndërurë, ja vetë tjetë e kismet shqiebi së bashku me Oksigen në Klan Kosova! Yes!